Shtetit, ne do të jemi të fokusuar tek akuzat për korrupsion, duket se është arrestuar ish drejtori prokurimeve në OSHE dhe ka të tjerë zyrtarë të cilët janë në kërkim. Do të lidhem në këtë moment me kolegun Arsen Rust. Arsen? Një hetim i SPAK nisur disa muaj më parë për veprën penale të shpërdorimit detyrës, shkeljes barazisë në tendra dhe korrupsionit pasive aktiv zyrtarëve të lartë ka bërë që SPAK të kërkoj 4 urdhra arreste në gjykatën posaçme kundër krimit të korrupsionit, e cila ka miratuar 2 prej tyre arrest në burg, ndërsa 2 prej tyre arrest në shtëpi. Ndërsa për sa i përket arresteve, të paktën raporti vizion deri në këtë moment mëson se bëhet fjalë për shtetasen Alma Ferre, e cila sipas burimeve është në kërkim, në pranga ka rënë shteta si Erlis Bushati, i cili dyshohet edhe si pjesa kryesore e këtij grupi të paktën me këto 4 persona që kanë sjellë një faturë ekonomike në dëm të shtetit shqiptar për SPAK konsumime veprës penale të korrupsionit. Erlis Bushati i shkroi prokurime pranë operatorit shpërndarjes energjisë elektrike. Kujtoi këtu që OSHE është një ndër kompanisë shtetërore me xhiron më të madhe, po ashtu edhe me qarkullim parash më të madh, por edhe me tendrat më të mëdha për sa i përket sisteme elektrike, sistemet matjeve, por e sistemeve të menaxhimit të shpërndarjes energjisë elektrike. Të paktën për zonën Ferre deklarohet se ka ende një marrëdhënie pune me OSHE-n, flitet që ajo është ishte zyrtare e lartë aty, po mbetet për t'u parë për ta sqaruar edhe më tej. Ky hetim është ndjekur nga prokurori Klodian Brau, i cili është edhe drejtuesi i njësisë kundër krimit edhe korrupsionit për sa i përket krimit ekonomik në SPAK, prokurorinë e posaçme kundër krimit e korrupsionit, e cila tashmë ka ekzekutuar këto 4 urdhra arreste, 2 prej tyre arrest në burg dhe 2 prej tyre arrest në shtëpi të miratuar nga gjykata. Sipas hetimit ka pasur përgjime përgjatë një periudhe të gjatë ku këta zyrtarë janë kapur në shkelje, po ashtu janë sekuestruar edhe procedurat e disa tenderave të ndjekur ku ka rezultuar se ka pasur shkelje, për cila është vlera monetare apo dëmi ekonomik i shkaktuar shtetit dhe për cilën tender apo tendera eksaktësisht bëhet fjalë, do të na duhet pak kohë për të zbardhur këtë operacion, i cili sipas burimeve është ende në vijim nga drejtoria e policisë qarkut kryeqytetit, e cila ka marrë urdhrat për t'i ekzekutuar. Po ajda. Mirë, presim atëherë, megjithëse është lajmi në minutën e fundit, sepse është me interes ajo që u that pak më herët, që sa është shifra, ku është abuzuar, si është abuzuar, çfarë ka ndodhur dhe ka persona të tjerë të cilët janë të përfshirë në këtë skemë. Unë falenderoj Arsen, në pyetje edhe të detajeve të tjera.